Seriali politik i kryeministrit Edi Rama me ish-kryetarin e PD-së, Lulzim Basha, ka vijuar deri në mbrëmjen e së mërkurës. Replikat ironike në distancë nisën që nga takimi i Ramës me socialistët e Elbasanit, ndërsa Basha u përgjigj nga makina e tij me Unikatilin. Luli nuk evolon, sepse është i përsosur dhe nuk ka ça evolon. Një njeri të cilin gjumi e do aq shumë sa e ma për vete, është i përsosur. Ka njerëz që thonë lindin me këmishë. Luli ka lind me këmishë nate. Por nuk janë të gjithë kështu. Ja, një është ai, njësh. Kreu i demokratëve euroatlantikë replikoi. Veç mos kaj, veç mos kaj, Rame. Me këmishë, po çe këmishë? Këmishë nate? Apo këmishë burgu? Ku i ke shokët, Rame? Ça këmishë ka vesh Lali Eri? Po Ilir Beqja? Vetëm Beni ka shpëtu për momentin, e? Ajde, Rame, këmishë vija vija shokëve. 7 e 7, 313. Episodet që po kthehen virale mes dy politikanëve iu shtua dhe një i ri mbrëmjen e së mërkurës, kur Rama iu përgjigj Bashës me Unikatil dhe sugjeroi Bashës që të vijojë fushatën për votat e demokratëve të Berishës, i cili e largoi nga PD-ja. I madh je, ku i kam shokët unë, ore ta thash mos ma qall mallin mu, PS-ja është oqean, një bie mijëra ngrihen, s'është kënetë, si ajo ku ishe ti kur të përzunë, po nder të bon, po nuk është as lugë, lugë ujë si kjo ku je zhyt. Nalo i çik, kap naj pasagjer demokrat se gjynof, po t'i ha bufi të gjithë.